Ja pas ke vënë syrin kësaj makinës më duket. Po, me thënë drejtën që e ka lamet mjeti, ja kam bu syrin. Ashtu ë? Po mua, do ma vësh syrin. Ty? Po, edhe ti e lamet goce që i ke në fakt, ju, kështu, pse mos e ta bu syrin? Faleminderit. Edhe ti që ke lamet djali. Po mendoj që të shikosh për një makinë tjetër këtu te Durenti, se këtu ke edhe makina plot. Pse çka ka shumë e mirë është kjo? Pëlqen. Unë mendoj që ty do të përshtate një fuoristradë, për shembull, do dukeshe më hot edhe ndoshta do ma mbushje mendjen edhe mua pastaj. Fuoristradë, e? Mirë, do më presësh një sekond? Okej. O zemër, zemër hajde. Goca më fal, e di që kisha marrë atë makinë atje, pa mund ta ndroj të marrit fuoristradë, lutem. Jo, më vjen keq, gjitha makinat e tjera janë zëna, vetëm ajo që mori ai çifti ishte e lirë. Ai çifti? Po, ja ku e ke.